Regulë pra në etiketë është procesi dhe vendoset këtë gjithë mund këtë qëllësia. Ne të respektojnë gjithë mund mendimi ndryshe dhe këtë është në regullë dhe respektoj atë. Po edhe të kërsej njerës për etiketave kërës në përshën diska. Edhe që është mirë më konë. Të gjëra që ne nuk kemi mësuar edhe nuk do duhet të shofim në parlamentet evropiane janë normale. Unë kam qenë prezent, përshava në parlamentin në Anglinë e Londër, kërë në gjumë këpuca. Dhe atëherë, është vitit 2013, zdi këse i ka qenë, jimë befasu. Mirë po gjërat ndodhin, jo që krenohem, na është imponuar nga një sjellje e pa precedan e zëvendës kryeministrit të këti vendi, dhe pas taj ndodhe e që ka ndodhe, dhe pra po them, jo që krenohem me atë punë. Mirë po them drejten, gjatë kohës sa unë kam qenë atë dhe kemi pos një dialog me kryeministrin Kurti, dhe e fitova për shtypin që është duke përjetu situatat që ka qenë më herët. Dhe tha, unë tha, kam bepru më herët, e kumbojt burgin, krenohen për atë punë, ne e dim situatat që ka qenë parlament. Dhe kjo nuk është asë pëse ofërmi. Dhe nuk është asë pëse ofërmi. Dhe këto dikush që ka sulme duhet me shku në burg. Me skjera që ka ndodhë në parlament. E qartë mirë, po ka sulme me grushtë, duhet me shku dikush në burg. Njerës që në intervistuji në tirë, përse që... Duhet më kryu, më japa e afrima që mirë, mund është me e thyrë regullin, ligjin, ditë që është se dhe jo parlamentare, po duhet me shku në burg. Ka imunitet për këtë punë, ka si po... Ka ndodhë, nuk mund garantoj që nuk ndodhën. Njerëz jemi, ku e di se si si vetë puna në parlament, mirë po një e di, që zdo dit e më shumë, po që se zgjatë qeverisja e këti kryeministri to, Kosova është duke shkuar, është duke rëmë e rëmë i lirë. Edhe fuqi opozita për me shkargu këtë qeverisë konë, fakt historikisht, edhe kur keni qenë kuvend, edhe kur keni qenë ekzekutiv, edhe e dini mirë që në këtë vend shumica është karkon vetën. Prishet koalicioni, gjindet një arsujetime dhe shumica është karkon vetën këtu opozita, kur nuk e ka këthy. Një është fatë me Liva, e ka pas rëzu që vi. Kur e ka rëzu Liva, e ka rëzu kur ka qenë thashe me pacollin në dill... Zanzibar, jo, jenë zgjedhë dhe disa... E tjere, tjere. Lëkacion për një komensionë. Nëse kjo taktika e mos votimit, zotëri Jusufi, qka prisni realisht prodhoj edhe kah, ose cili është komunikimi që e keni, së përdu me pyt që apodhojnë sondajët, po komunikimi që e keni me teren, edhe është kjo qka po merni prej terenit si u dhëzim. Shikoni, na kemi shku në hapin që do të tërgjot qeveria, në mocion. Më tënë, se kemi fshe, e kemi shfaq publikisht, kemi ofru, përshkak se ne dim që në Kosovë ndodhin edhe në gjarje ma shumë pa pritura se të pritura për shkak të konfiguracionit politik që egzistan. Na dim që këtu janë rëzu qeveri me një iniciativ krejt të momentit, e kanë shku edhe asë një qeveri deri tash pej pavarësis nuk e ka kry mandatin që të regon se janë qeveri të një sistemi jo mjaftu shumë funksional për ata dhe kanë rëzu qeverit edhe kanë dodhë momente kër është e pru edhe është arritë derit e një marveshje për rëzim qeverisë. Na kemi ofru mocionin për shkak se. E dim që